Me 198 km në orë, shoferi i papërgjeshëm e kthen aksin sa u këtek në Tiran, në pistë garash. Në një aks ku shpejtësia maksimale është 90 km dhe ku çdo natë efektivët e policisë janë të stacionuar për të ushtruar kontrole, shoferët vijnë të abuzojnë, duke përdorur mjetin në shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, si vrasës të sigurisë në rrugë. Kështu, në 4 orë patrullime, policia rrugore ka ndërmarr pezullim të lejeve të drejtimit për 19 shofer, 12 për shpejtësi te normave të lejuara, si dhe 7 për drejtim mjeti në gjendje të dehur. Dëshkimit nuk i shpëtuan as 5 shofer rezident në një nga vendet e BE-s, të cilët u gjobitën me nga 30.000 lekë të reja secili për tejkalim të shpejtësisë. Krahas gjobitjes dhe pezullimit të lejeve të drejtimit, nuk munguan as arrestimet. Dy shofer ranë në prangat e policisë pasi u konstatuan se drejtonin mjetin në gjendje të dehur. Nisur nga kjo sjellje papërgjeshme nga ana e drejtuesve të automjeteve në rrugë, policia rrugore apelon të gjithë shoferët të mos abuzojnë me shpejtësinë dhe alkoolin në timon, pasi kështu ata rrezikojnë jetën e tyre, por edhe të përdoruesve të tjerë të rrugës.